Përshëndetje po ndihni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi. Në këtë të martëme diell vijojmë përplasjet në rrjetet sociale. Kryesocialisti Edi Rama sërish postoi një video duke ironizuar fjalimin e kryedemokratit Sali Berisha, duke cilësuar në fakt atë bufin e kënetës që laget tek legeni i Latifit, duke referuar dhe Laçivitës. Le ta ndjekim videon e postuar në Facebook. Gjinsi nga nëna i Edi Ramës, si që dini është nga fshati Vunoj, dhe aty ka qenë një gjins i varfër. Si pas dokumentave, stërgjyshi i tij, Thomaj, ka patur si gjë të gjallë 3-4 dhidhe dhe 1 apo 2 derë. Që të gjitha këto punime, të cilat do i ndërrojnë pamjen 100% klubit të Partizanit, parashikohen sipas drejtuesve të përfundojnë në muajin shtator, muaj ky që përkon edhe me fillimin e sezonit të ri sportiv. Shteti prishi këtë logë, ky shtet barbar, Partizani legjendë e Shqipërisë. Sale e prishi, shkataroi, po doja e prishi. They not like us, they not like us, they not like us. They not like us, they not like us, they not like us. They not like us, they not like us, they not like us. Shqipëria, shteti, ja. They not like us, they not like us, they not like us. They not like us, they not like us, they not like us. They not like us, they not like us, they not like us. Dhe më përdhëm në këtë përplasje të fundit që në fakt Edi Rama e shoqëron videon edhe me një mbishkrim ku shkruan për qartë për $6 milion për një larje në legenin e Latifit i gjeti ama. Mirë, vjojmë së bashku me të tjera diskutime në botën virtuale, të cilat vinë në ngjarje në rang ndërkombëtar. Do flasim mbi veprimet e fundit të administratës së Donald Trump pasi fshin pikërisht programin e diversitetit dhe gjithë përfshirjes, sidomos në universitetet amerikane, pas edhe shkurtimit të fondeve në disa prej këtyre universitete si pasojë e përplasjes së veprimeve të universiteteve që bien ndesh me edhe politikat e Donald Trump. Sërish, problematika me Universitetin e Harvardit, këtë radhë administrata e Donald Trump, specifikisht Departamenti Amerikan i Arsimit dhe Departamenti i Shëndetësisë dhe Shërbimeve Njerëzore, po hetojnë universitetin për shkak të aktivitetit të revistës së universitetit, që është Harvard Law Review, ku sipas dhe këtyre departamenteve drejtuesit e kësaj reviste të Universitetit të Harvardit kanë kryer diskriminim racor, duke i zgjedhur dhe artikujt dhe personat që kanë shkruar artikujt në bazë të racës së tyre, që vjen në kuadër të programit të diversitetit dhe gjithë përfshirjes. Kjo është edhe mosmarrëveshja e fundit midis administratës Trump dhe Universitetit të Harvardit. Hetimi kryhet me qëllim për të përcaktuar nëse ka apo jo shkelje të titullit të 5 të aktit të drejtave civile të vitit 1964, i cili thotë se institucionet që marrin grante nga qeveria federale u ndalon të kryejnë diskriminim në bazë të racës. Por, rikujtojmë se Trump ngrim fondet federale për disa universitete përfshirë Harvardin, por gjithashtu edhe për universitetet tjera në kampuset e të cilëve u zhvilluan protestat e nisura përgjatë verës së 2024 në mbështetje të Palestinës dhe kundër luftës në lindjen e mesme. Administrata ka vendosur të ngrijë financimin prej $2.2 miliardë për Harvard dhe tarifën e kontratës prej $60 milion. Me argumentin se ngrirja e financimit është e paligjshme, universiteti gjithashtu ka ngritur padinde administratës së Trump për të bllokuar vendimin e qeverisë federale. Një tjetër universitet i cili po has problematika nën administratën e Donald Trump është dhe Universiteti i Pensilvanisë, në të cilin duket se zyra për të drejtat civile të Departamentit të Arsimit në SBA ka vendosur se Universiteti i Pensilvanisë ka shkelur garancit e titullit të 9 kundër diskriminimit gjinor kur lijoi një grua transinore të garonte në ekipin e notit të grave. Për pasojë, emri i atletes është fshirë dhe nga lista e fituesve të garës. Universiteti u zbulua se kishte mohuar mundësi të barabarta për gratë atlete, duke u lejuar meshkujve të garonin atletikën ndër universitare të grave dhe të zinin në fakte dhe vendet kryesore të cilat supozohet të lejoheshin vetëm atyre grave të cilat kanë lindur biologjikisht të tilla. Universiteti i Pensilvanisë ka deklaruar se diçka e tillë nuk është kundër edhe le të cilësojmë atë rregullores, ndërkohë që administrata e Donald Trump e
e hedh diçka të tillë poshtë dhe i akuzon pikërisht për diskriminim gjinor. Kështu, Departamenti i Arsimit i jep Universitetit Pensilvanis 10 ditë kohë për të fshirë rekordet e Lia Thomas, e cila fitoi kampionatin NCAA të vitit 2022 në stilin e lirë për gratë. Rikujtoj se gjithë ky vendim vjen në kuadër të urdhrit ekzekutiv të Donald Trump, i formosur ndër të parët pas edhe marrjes së presidencës së tij, i cili quhet të mbajnë burrat larg sporteve të grave. Duke deklaruar se administrata do ndaloj fonde federale për institucionet fillore të mesme dhe të larta që u lejonin grave ose vajzave transgjinore të garonin e ekipet e vajzave ose grave të lindura, pra vajzat dhe grave cis. Ndërkohë, qëndrojmë tek Donald Trump dhe momentet të tjera të bëra virale në rrjetet sociale, nuk kemi se si në fakt të mos flasim për të pas një debati në botën virtuale mes presidentit amerikan dhe një ndër këngëtareve me influencë ndërkombëtare që është Taylor Swift, që ka vijuar në fakt prej kohësh tashmë. Një përplasje shumë e fortë mes tyre, Donald Trump vijon të thumboj Taylor Swift në daljet e tija publike apo edhe në evente që zhvillon në shtëpinë e bardhë. I fundit ishte mbërritja e Philadelphia Eagles, të cilët ishin dhe fituesit e Super Bowl për këtë vit. Ka qenë Donald Trump që i ka ftuar ata në shtëpinë e bardhë në këtë ceremoni dhe në këtë event. Ekipi i NFL, duke përjashtuar vetëm një lojtar që është Jalen Hurts dhe disa lojtarë të tjerë, vizitojnë në fakt edhe shtëpinë e bardhë në kuadër të fitores së tyre në Super Bowl ndaj Kansas City Chiefs, ku të doja të rikujtoja se një ndër lojtarët e Kansas City Chiefs të futbollit amerikan është dhe Travis Kelce, që është partneri i Taylor Swift. Çfarë ka thënë Donald Trump vetëm një ditë më parë në shtëpinë e bardhë? Duke thumbuar Taylor Swift, tha, edhe ajo ishte në stadium. Pa funksionon një stadium ku qëndrojmë edhe unë edhe ajo bashkë. Në fakt ka pasur shumë polemika në 5 shkurt të këtij viti kur zhvillua edhe ndeshja e futbollit amerikan, një ndër eventet më të mëdha të sportive të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mes prezencës së Donald Trump dhe Taylor Swift në stadium. Donald Trump në fakt pati, le të themi, një qasje mjaft të dyzuar të tifozëve në stadium, ku disa e duart rokitën dhe disa të tjerë në fakt kërkuan që ai të largohej. Nga ana tjetër, Taylor Swift gjithashtu pati një njëjtën qasje, por pati një moment viral ku duke se mjaft njerëz po kërkonin që ajo të largohej nga stadiumi ku zhvillua edhe ndeshja e Super Bowl. Një tjetër përplasje në fakt që ka mes Donald Trump dhe Taylor Swift ka të bëjë pikërisht me mbështetjen e këngëtares kundrejt Kamala Harris, që ishte kandidatja demokrate në zgjedhjet presidenciale të 5 nëntorit përgjatë fushatës elektorale. Taylor Swift ka postuar shpesh herë në mbështetje të Kamala Harris, por në një reagim specifik ajo bëri thirrje të gjithë fansave të saj që të votojnë Kamala Harris, diçka që Donald Trump u përgjigj duke cilësuar në rrjetin e tij social Truth Social se e urren Taylor Swift. I hate Taylor Swift, ka qenë vetëm ky një postim i bërë nga Donald Trump në Truth Social, që ka vijuar në vazhdën e përplasjeve mes tyre, jo publike nga ana e këngëtares, por mjaft publike nga ana e presidentit amerikan, i cili bën kështu edhe 100 ditët e presidencës së tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qëndrojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në karnaval të Floridës, u zhvillua dhe lëshimi i fundit i satelitëve, por jo nga kompania SpaceX, që e kemi dëgjuar shumë shpesh, në fakt të kryej misione të tilla, të cilat ndonjëherë duken sikur të jenë edhe të përjafshme, por në fakt nga kompania Amazon në drejtimin e miliarderit Jeff Bezos, të cilët në lëvizjen e tyre të fundit nëpërmjet edhe projektit Kuiper, duke se rivalizojnë apo konkurrojnë drejt për drejt edhe gigantin që deri në një farë pikë e ka krijuar monopol të satelitëve në orbitën e planetit Tok. Janë 27 satelitë të fundit të cilët janë lëshuar nga Amazon në tentativën e tyre për të hyrë në industri dhe për të konkuruar SpaceX. 27 satelitë që do të qëndrojnë në orbitën e ulët të Tokës në mënyrë të suksesshme në bashkëpunim të ndërtuar nga United Launch Alliance dhe të lëshuar nga Canaveral në Florida. Dhe ishte mjaft e suksesshme, përpjekja është gati të konkurrojë drejt për drejt Starlink, rrjetin e ofruar nga SpaceX të Elon Musk, i cili tashmë ka të paktën 4.6 milion klientë në të gjithë botën dhe ofron edhe shërbimin e internetit me shpejtësi të lartë. Starlink dhe projekti Kuiper janë të dy pjesë e një përpjekje për të transformuar infrastrukturën globale të internetit. Rrjetet synojnë të ofrojnë akses në cepat e largët të botës ku mungon interneti tradicional me bazë të gjerë, i cili mbështetet në kabllot nëntokësor.
Analistët e Amazon në Wall Street janë të shqetësuar për hyrjen e kompanisë në treg dhe ka një pyetje shumë të madhe, një dyshim shumë të madh nëse Amazon është gati për të rivalizuar dhe të përballet me SpaceX. Deri në vitin 2026, kompania Amazon synon të dërgojë 1618 satelit, ndërkohë projekti parasheh që të dërgohen gjithsej 3226 satelit. Tregu dominohet aktualisht nga SpaceX. Por ky ndryshimi i fundit i raketës ka qenë mjaft i suksesshëm. Do të trikutoja se kompania në udhëheqjen e Jeff Bezos është Blue Origin nëpërmjet edhe raketës New Shepard dërgoi drejt hapësirës për vetëm 4 minuta 6 astronaute amatore, 6 gratë suksesshme dhe të njohura në gjithë botën, mes tyre në këtë ekuipazh tërësor ishte edhe këngëtarja Katy Perry. Ishte projekti i fundit në këtë kompani Blue Origin, të cilët ofrojnë fluturime komerciale drejt hapësirës, ku le të themi ka pari apo pikërisht shuma që jepet për të rezervuar një vend në udhëtimin më të afërm është $150,000, ndërkohë që bileta për të kryer një udhëtim 11 minutash drejt hapësirës dhe një qëndrim pa forcë gravitacionale në linjë në Karmin është miliarda $, por pritet nëse do të ketë edhe persona që do të jenë të interesuar. Do të shohim disa imazhe të cilat na vijnë nga Gadishulli Iberik, që pati një blackout total si pasojë e një fenomeni atmosferik të cilësuar si të induktuar. Kanë qenë në zona të ndryshme të Spanjës, Portugalisë dhe Francës, të cilët mbetën pa energji elektrike për gati një ditë, duke bllokuar në fakt edhe aeroportet, metrot, pra linjat e transportit toksor dhe ajror, supermarkete, duke vështirësuar mjaft jetën edhe të njerëzve në Gadishullin Iberik. Këto pamje që shohim në ekran në fakt na vijnë specifikisht nga Grand Via, por gjithashtu edhe nga Lisbona e Portugalisë, ku në momentin që erdhën dritat, njerëzit nisën menjëherë që të gëzojnë dhe të brohorasin. Ndjekim të dyja videot. Kjo është Lisbona në Portugali. Ndërsa në Madrid, në kryeqytetin spanjoll, në Gran Via, në rrugën e madhe të Gran Vias, fillimisht u dyshua për një sulm kibernetik, por më pas hetimeve dhe investigimeve të kryera, u zbulua se në fakt ishte një fenomen natyror që shkaktoi edhe të gjithë të situatë blackouti në Spanjë, Portugali dhe një pjesë të Francës dhe kufirin me Spanjën. Për të parë të tjera imazhe të cilat na vijnë nga Arizona në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku një guximtar synonte në fakt që të thyente me një skaf, me një anije me motor, të thyente një rekord shpejtësie. Mjaft guximtar, ai nisi që të shtonte shpejtësinë dhe më pas e gjeti veten në ajër duke u rrotulluar. Skafi apo anija me motori quajtur Freedom One Skater në fakt u përplas në ujë, por shoferi apo le themi piloti, si mund të quajmë kapiteni i skafit nuk u lëndua. U dërguar në spital për ekzaminim, por shpëtoi. Një tjetër ngjarje që përshikohet me shumë vëmendje në botën virtuale është edhe gjyqi i nisur prej të hënës në Paris, ku 10 të akuzuar do të përballen me dënimin e tyre për rastin e rrëmbimit dhe vjedhjes ndaj ndikueses, sipërmarrëses dhe reality show personality më të njohur në botë, Kim Kardashian, e cila në tetor të vitit 2016 në hotelin në suitën e saj në një hotel në Paris, teksa ishte prezente për javën e modës së Parisit me modrat e saj, u lidh me litar dhe më pas disa hajdut vodhën të gjitha bijuteritë e saj, duke përfshirë dhe unazën e martesës, ku do doja të rikujtoja se Kim Kardashian zhvilloi një ceremoni martesore me reperin Kanye West në pallatin e Versailles, një ngjarje historike. Kim Kardashian ka zbuluar se pas situatës ndodhur në tetor të vitit 2016 ka vuajtur nga trauma dhe stresi post-traumatik dhe ka mjaft të vështirë të qëndrojë vetme. Ajo
ka deklaruar se nuk ban më as edhe një bizhuteri të shtrenjtë në shtëpinë e saj, por as edhe kur udhton jashtë vendit. Ndërkohë, çfarë po ndodh në Paris në seanca gjyqësore? Janë 10 të akuzuar, të cilët cilësohen si hajdutët gjyshër për shkak të moshës së tyre. Një prej tyre, 71 vjeçar, Yunis Abbas, ka mohuar çdo përfshirje direkte në vjedhjen e bizhuterive të Kim Kardashian dhe kërcënimin e saj për jetën, por ka pranuar përgjegjësinë për sigurimin e rrugës së arratisjes. Abbas gjithashtu ka shkruar një libër Si unë rrëmbeva Kim Kardashian, por nuk ka marrë asnjë të ardhur nga publikimi dhe shitja e librit nëpërmjet një vendimi të gjykatës. Këto janë pamje të cilat vijnë nga Pallati i Drejtësisë në gjykatën e apelit shkallë më të lartë të Parisit, ku po vijon në fakt edhe seanca gjyqësore ku të akuzuarit, të cilat janë mes moshave 50 deri në 70, një prej tyre është ndarë nga jeta vetëm një vit më parë para se të nisin seanca gjyqësore, po zhvillohen pikërisht në këto korridore dhe në këto salla. Pritet që edhe Kim Kardashian të dëshmoj pas shumë vitesh, për vitin 2016 ajo rikthehet dhe ripërballet me një nga histori më traumatike të jetës saj, por tashmë një avokate në rrugën e saj për të marrë edhe licencën e avokatisë dhe për ta ushtruar atë, duke zgjedhur kështu një drejtim të ri të jetës së saj, por gjithashtu po diskutohen edhe shumë detaje. Ish partneri i Kim Kardashian, që është Kanye West, tashmë në marrëdhënie me Bianca Censorin, dikur pikërisht në ditën e tetor 2016, ishte duke zhvilluar një koncert në Shtetet e Bashkuara, kur mori vesh edhe lajmin se bashortja e tij ishte rrëmbyer, ishte lidhur dhe kishin hajdutët kishin vjedhur të gjitha bizhuteritë e saj dhe menjëherë ai ka udhëtuar drejt Parisit, por edhe shumë detaje të tjera. Me këtë informacion ne kemi ardhur në përfundim të Virtual Words. Unë ju rikujtoj se mund të na gjeni në rrjetet tona sociale, ju ftoj të na ndiqni në webfaqen abc-news.al, gjithashtu edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëmirëpafshim. Je përhequr, i pa dëshirueshëm, 9 grada.